datën 12 nëntor, ora 18, drejt për së drejti nga Pallati i Sportit Aslan Rusi, live në Telesport, kampionët e Shqipërisë në volejbol për meshkuj, studenti, presin Spartak League, sfiduesit nga Serbia. Ndeshje e vlefshme për turën e dytë të Collins Cup, kujqezinte Tomorit në një tjetër përfaqësim në Kupat e Evropës. Telesport do të jetë aty, në mbështetje të djemve tanë në këtë derbi të Ballkanit. Na ndiqni.